Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, e nderuara kryesi e punës, të respektuar të pranishëm. Punimi të cilin do ta prezantoj para jush ka të bëjë me një dimension të rëndësishëm të vakëfeve në organizimin institucional të jetës fetare. Për ta dëshmuar praktikisht të rëndësi, i jam referuar Këshillit të Bashkisë Same në Vushtrim, jo për faktin se vi nga ky këshill, por për arsye që me lejen e Zotit do t'i përmendim në vazhdim. Fillimisht do doja që të bëj një përshkrim teorik të vakëfeve dhe rëndësisë së tyre në organizimin e jetës fetare, për të parë pastaj edhe mënyrën se si është aplikuar në Këshillin e Bashkisë Same në Vushtrim. Vakëfet, siç kanë shënuar imamët Shafiu dhe Neveviu, janë risi islame. Nga perspektiva e të drejtës juridike islame, vakëfet nënkuptojnë habsul asli wa tasbilu ath-thamara, mbajtja e pronësisë pasurisë dhe shpërndarja e përfitimit. Vakëfet janë një lloj i veçantë i lëmoshës që dallojnë për vazhdimsi dhe për hershmëri në kuptim të përfitimit prej tyre, për pavarësi pronësore, pasi që me rastin e lënjes pronësia kalon tek Zoti, dhe për gjithëpërfshirje, pasi që përfitohet prej tij si në aspektin e vakëf përfituesve, po kështu edhe në fushat në të cilat aplikohen vakëfet. Nga këtu ne gjejmë Kur'anin dhe Sunetin me tekstet shumëta në cilat trajtohen vakëfet. Vakëfet janë provë e bashkëpunimit qytetar për në të mira dhe në devotshmëri. Ashtu si Zoti ka thënë, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa". Janë po kështu dëshmi e përkujdesjes për njëri tjetrin, detyrim ky që rrjedh nga vllazëria fetare. Janë tregues i humanizmit për të cilin dallojnë besimtarët. Vakëfet nuk janë thjesht lëmosh konsumuese. Referuar hadithit në cilin i dërguari i Allahut flet për veprat me shpërblim rrjedhës pas vdekjes, ku përmend përveç tjerash edhe lëmoshën rrjedhëse, dietarët, siç ka shënuar Imam Neveviu në Minhaj, kanë konstatuar se vakëfi klasifikohet si lëmoshë rrjedhëse ose sadaka xharie. Kjo ka bërë që interesimi për vakëfet, qysh nga ditët e para të Islamit, të jetë i madh. Sahabiu i nderuar Xhabir ibn Abdullah ka thënë se nuk ka pasur shok të Muhamedit alayhi salatu wassalam, i cili ka disponuar me të mira materiale e që nuk ka lënë ndonjë vakëf. Ndërsa zonja doktoresha Afaf Nexhar, profesoresh në Universitetin e Azarit, në një punim që e ka për kitazi me vakëfet, ka bërë një përshkrim interesant sa i përket statistikave të vakëfeve të lëna në shekujt e parë të Islamit. Ajo ka thënë se janë hiç më pak se 120.000 vakëflënës nga brezat e parë. Si risi islame, vakëfet kanë ndikuar në zhvillimin shoqëror e shkencor jashtëzakonisht shumë. Brenda pak shekujsh, në saje të mbështetjes që vakëfet kanë ofruar për zhvillim në të gjitha fushat, ummetin islam e kanë shndruar në një ummet model përballë ummeteve tjera. Vakëfi nuk ka qenë thjesht burim teknik dhe nuk është përdorur vetëm për çështje teknike e infrastrukturore. Ndërtimi i xhamive, spitaleve, konvikteve për student, qendrave për studime, universiteteve, librarive, ka kërkuar edhe burime për mirëmbajtjen e tyre. Prandaj vakëfet janë dalluar për këtë rolin e dyfisht në themelimin dhe mirëmbajtjen e këtyre institucioneve. Fal vakëfeve janë ndërtuar xhami të shumta, librari që kanë lënë gjumë të pashlyera në histori, janë siguruar bujtina dhe bursa për student, janë themeluar shkolla të cilat kanë funksionuar për dekada pikërisht fal vakëfeve. Janë shpenzuar shuma të mëdha të parave për të sjell libra për t'i furnizuar këto librari. Madje edhe shkollat juridike fetare janë zhvilluar dhe kanë zgjeruar veprimtarinë e tyre pikërisht në bazë të vakëfeve, pasi që tek dietarët e parë ka qenë praktike lejuar që të lihen vakëfe edhe për mëdhëbe.
Vakëfet kanë ndikuar në kultivimin e mendimit kritik, duke bërë që dietarëve menam që refuzonin të pranonin të ardhura nga pushteti, i cili në rast të caktuara ka kërkuar edhe këmbimet të dhimbshme, respektivisht lëshim pa në çështje që kanë pasur peshë të madhe, të sigurohen të ardhura të mjaftueshme. Tani më lejoni të prezantoj në mënyrë të përmbledhur rolin që vakëfet kanë luajtur në organizimin institucional të jetës fetare në Vushtre. Vushtreja ndonë se një qytet me histori fetare, me xhami të vjetra, medreseje hoxhallar të njohur brenda dhe jashtë vendit, në periudhën pas luftës së dytë botërore, po përjetonte një krizë sa i përket organizimit institucional të jetës fetare. Medreseja e famshme Gazi Ali Beg ishte mbyllur, disa xhamive në disa intervale të ndryshme kohore ishte ndryruar funksioni, ato që shërbenin për namaze nuk hapeshin 5 herë në ditë. Mesëmbësimi deri në vitet e 80-ta ishte mbajtur fare pak. Institucioni fetar vakëfi për një periudhë udhëhiqej nga një kryetar laik. Pushteti nuk lejonte ndërtimin e xhamive, e madje aty ku kishte punime i kërcënonte me rënim. Disa prona, siç u përmend edhe nga parafalësit, ishin nacionalizuar, pra janë konfiskuar dhe janë marrë me dhunë. Në rastet caktuara, disa prona vakëfnore janë shitur për të ndërtuar infrastrukturën e nevojshme për Këshillin e Bashkisë Islame në Vushtre. Jeta fetare ishte organizuar në atë mënyrë që nuk garantonte ndonjë sukses të madh. Përveç xhamive nuk kishte imam të rregullt. Organizimi i jetës fetare bëhej duke ndarë territorin në xhamate. Vushtreja kishte 13 xhamate ku shërbenin imam me vendime, mirë po vetëm për shërbime funerale dhe për faljen e namazit të teravive. Gjatë kohës së Ramazanit, shumica dërmuese e atyre që shërbenin në fshatra nuk ishin nga qyteti ynë. Aktivitetet për gjininë femrore ishin fare pak. Kështu vazhdoi për një periudhë derisa Këshilli vendosi që të bëjë centralizimin e jetës fetare. Kjo nismë e Këshillit të Bashkisë Islame në Vushtre është ndër të parat në nivel të Kosovës, nëse jo e para, dhe kjo është arsye pse unë kam përzgjedhur që ta prezantoj Vushtrin si model. Efektet që ka dhënë kjo nismë, veçmas në vitet e mëvonshme, janë të mëdha. Më parë aluduam se vakëfet ndikojnë në vazhdimsi të aktivitetit davetik, në zgjerim të veprimtarisë fetare dhe në pavarësim fetar dhe intelektual. Këto 3 dimensione i gjejmë në periudhën kur kjo nismë është realizuar dhe është avancuar me të. Më qartë, të gjithë nëpunësit, pavarësisht se ku kanë shërbyer dhe ku shërbejnë, tani marrin pagë të njëjtë nga Këshilli. Më parë, imami në fshatra është paguar nga xhamati, nga antarësia, ndërsa tani merr pagë nga Këshilli. Nga 5 ose 6 nëpunës sa kishte në fillim të viteve të 80-ta, sot kemi 56 nëpunës që marrin pagë të rregullt. Këshilli ka rrjedzuar veprimtarinë fetare, duke ndërtuar xhami pothuajse në të gjitha fshatrat. Nga 3 xhami në qytet dhe 5 në fshatra që kishte dikur, sot kemi 41 xhami, në 31 prej cilave falen shumica e kohëve të namazit. Mësim besimi është masivizuar, duke i motivuar imamet me shpërblime shtesë. Madje viteve të fundit, gjatë muajve veror, ka dhe aktivitetet që mbahen veçmas për këtë, me këtë qëllim, siç ka qenë për shembull shkolla verore këtë vit, cilën e kanë ndjekur më shumë se 200 nxënës. Këshilli ka zgjeruar veprimtarinë fetare duke përfshirë në kuadër të nëpunësve të rregullt në fillim të viteve të 90-ta, për herë të parë mbase në krejt Kosovën një mualime të rregullt. Dhe sot fal punës që bën Departamenti i Gruas, ne kemi një sukses të jashtëzakonshëm në masivizimin e mësimbesimit fetar tek gjinia femërore. Në bazë të raportit të punës për vitin 2024, gjithsej 432 nxënëse dhe 239 gra i kanë ndjekur këto mësime tek mualimet.
Pavarësia materiale sot, Këshillin si institucion e ka shndruar në institucion të respektuar, veprimtaria e cilit nuk varet nga pushtetet, ani pse janë ndërtuar raporte korrekte dhe të mira me të gjitha pushtetet lokale e qendrore. Veprimtaria fetare e Këshillit ka fituar zemrat e besimtarëve, duke bërë që pasuria e palojtshme, kryesisht parcela toksore, të lihen vakëf dhe jo vetëm nga burrat. Tani, kur përmbahet kjo konferencë në këtë javë të dytë të dhjetorit, familja Ferizin në Vushtre kanë dhuruar vakëf një parcel toksore prej 10 hektarësh, si dhe një hapësirë për mesxhid që ka vlerën e qindra mijëra eurove. E lashtë çështjet fundit për ta përmendur që tjetë edhe një lloj rekomandimi që vakëfëve t'i kushtohet rëndësi në çdo aspekt, sepse efekti i tyre në organizimin e jetës fetare është i pakrahasueshëm, do doja që të përgëzoj institutin për këtë organizim të bukur, rëndësia e cilit është e madhe. Ju faleminderit për vëmendjen.